Kongresi Kombëtar i Lushnjës, kështu u titullohet botimi i fundit me karakter historik i autorit Angel Zërdelia. Propovimi i këtij libri me shumë vlera historike për periudhën e fillimit të shekullit të 20 u krye në Durrës, në një seancë të madhe bashkëbisedimi mes miq, letrarësh, historianësh e shumë intelektualëve të fushave të tjera. Bëhet fjalë për një libër që synon të thyej tabut e historiografisë ideologjizuar mbi këtë ngjarje madhore të historisë, e cila së kohe sapo kishte dalë brisht nga shpërbërja e perandorisë osmane. Tani historiografia shqiptare ka dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme për njohjen e kulturës, për njohjen e historisë të kombit shqiptar. Natyrisht këto vitet e demokracisë të gjithë tani janë të lirë, të shprehen. Jo se kanë bërë gjë të madhe, por kanë paraqitur dokumentat e sakta, kanë paraqitur historinë e saktë me një pedagogji të mirë. Dhe gama e studimeve është e tillë që kërkon punë, kërkon këmbgulje. Unë kam 30 vjetë që punoj për Kongresin Kombëtar të Lushnjës, për Kongresin Arsimor të Lushnjës, libra të cilat gjenë jehon në mbarë trevat shqiptare. Po puna nuk do të pushoj, shikohen botimet të erë pasershme të një pasershme për vitet që thatë ju, sepse janë gjarjet kapitalet të kombi shqiptar. 1908 është Kongresi i Manastirit, 1912 është Manifesti Vlorë, Shpallje Pavarësis, dhe Kongresi i Lushës që odhi bazat e themelta të shtetit shqiptar. Libri është bazuar në dokumente të ndryshme, duke nisur që nga letërkëmbimet e deri tek fotografitë e kohës, të cilat janë ndërthurur bukur me rrjedhën e ngjarjeve. Boshti patriotike shoqëron autorin në çdo faqe të këtij botimi, i cili tashmë është një dritare më shumë lidhur me ngjarjen që mbrojti kolonat e shtetit të brisht shqiptar. Dalja në qarkullim e këtij libri përkon me 95 vjetorin e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Në përfundim të këtij kongresi, patriotët shqiptar miratuan një akt kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë. Gjithashtu, ky kongres zgjodhi Këshillin e Lartë prej 4 vetësh, që do të kryente funksionet e kryetarit të shtetit, si edhe një këshill kombëtar me 37 vet. Kongresi mbylli punimet me 31 janar të vitit 1920 e zgjodhi si kryeministër Sulejman Delvinën. Ky botim hedh dritë dhe jep një këndvështrim të bazuar në fakte lidhur me këtë ngjarje jubilare. Të nderuar teleshikues, këtu në Adrianet, mirëseret në emisionin Ditari Durrësit. Të ftuar sonde kemi në studio zotin Angel Zërdelia, autorin e librit Kongresi Kombëtar i Lushnjës, i cili është një libër i botuar në prag të 95 vjetorit të një eventi të madh kombëtar, i cilësuar si eventi i dytë pas shpalljes së pavarësisë. Sot në Durrës është bërë dhe promovimi i këtij librit, megjithëse autori banon në Lushnjë dhe është mirëpritur shumë nga klasa elite e intelektualve të Durrësit, të cilët kanë pasur një pjesëmarrje masive, por dhe e kanë duar trokitur edhe mbështetur masivisht të dhënat e reja që sjell ky libër edhe për lexuesin dursak, duke u nisur sepse nga Durrësi janë nisur shumë personalitete dhe kanë marrë pjesë në atë dhe kanë një kontribut të çmuar. Dhe këtu do të ndalojmë sonde pak më gjerë në kontributin e klasës intelektuale dursake në Kongresin e Lushnjës. Zoti Angel, mirëseret në emisionin tonë. Faleminderit dhe mirë se ju gjeta. Me që tashti ju jeni nga Lushnja, por jehona e Kongresit Kombëtar të Lushnjës është marë kombëtare, realisht ka një refleks të gjerë jashtë kufive shtetërore të Shqipërisë. Mendoj që është rëndësishme, ta nisim duke flasë, me që më flasim dhe në Durrës, cili është kontributi i intelektuarve dursak në Kongresin e Lushnjës. Pasaj do të nisemi në detajet e tjera që keni përzgjedhur ju në këtë libër. Patjetër. Në Kongresin Kombëtar të Lushnjës, që është zhvilluar nga datat 21 janar deri në datën 31 janar të vitit 1920, kontributi i kombëtarisë, duke ushtrirë që nga Mitrovica Martire dhe deri tek Pogoni Heroik, është i madhë. Por do të veçoja edhe kontributin si statuës e ndimes në madhe që dhanë pjesa e Durrësit. Durrësi ky qytet antik, ky qytet me një histori të lashtë, ky qytet që një metro të gërmosh do të gjesh histori që fletë shumë, kanë nxjerrë në gjirin e saj edhe shumë intelektual, shumë patriot të mençur. Natyrisht pjesa e Durrësit nuk kishte vetëm patriotizm, por kishte edhe mençurinë vetë. Ishin disa delegat që përfaqësonin Durrësin, por jo vetëm delegat, por dhe pjesa e shoqërimit, të cilët shtrihen nga kjo trojka Shijak, Durrës, Kavaj. Pikërisht delegatët e Durrësit, si cilësohet
edhe tek fletoria zyrtare e Ministrisë së Punëve të Brendshme të vitit 1920, figurojnë këta delegat. Abdi Toptani, që është pjesa e regjencës, që përfaqëson pjesën e myslimanëve sunit dhe është çerek mbret, sepse në Kongresin Kombëtar të Lushës kemi regjencën të përfaqësuar nga qifpashi Elbasani, një musliman bektashian, siç tham Abdi Toptani që ishte pjesa e dorësit, një musliman sunit, një ortodoksi doktor Mjalt Turtulli dhe një katolik si Imzot Luigj Bumçi. Një tjetër delegat është Mytesim Këllishi që përfaqësonte këtë zonë pikërisht zonën e dorësit, Shiakut dhe të Kavajës. Po kështu dhe Ymir Delalisi. Edhe Shazivar Altuni. Këta janë kjo katërshe që përbën delegatët e Durrësit. Gjithashtu një delegat tjetër po nga Durrësi, një delegat që erer i delegohet shpeshherë Tiranës, por është dhe Recep Jella, një figurë emblematike me një arsimim brillant që ka bërë në Londër dhe disa herë ka qenë nën prefekt në Lushën, në Tiranë, në Durrës, një figurë që përfaqësonte edhe shtetin shqiptar në konsulatat e huaj, sidomos ato britanike. Pra këta përbëjnë atë grupin e delegate ose kongresistëve të Kongresit Kombëtar të Lushit që shtrihen nga zona e Shiakut, Durrësit dhe të Kavajës. Libri është me një shtrirje shumë hapësirore. Sa kohë keni punuar për ta bërë këtë libër? Mbasi kam punuar dhe jam marrë shumë me librin Kongresi Arsimor i Lushës, mudesh që gjatë lumtimit, jo vetëm në bibliotekën kombëtare, në arkivin qendror të shtetit shqiptar, por edhe në takimin tek për tek, si më thanë, me pasardhësit e kongresistëve, shikoja që kur flitej për kongresin, shpeshherë më dilnin dhe personazhet të Kongresit Kombëtar të Lushës. Por ishte edhe një dëshirë, këtë s'kam se të mohoj, e 20.000 të afër të familjes që të pasqyroja Kongresin Kombëtar të Lushës dhe u desh gati 10 vjeçar duke punuar për Kongresin Kombëtar të Lushës. Puna ka qenë sa e vështirë, aq edhe lehtë për mua, sepse kur bëhet një punë me pasion dhe bëhet me dashuri, ka përzier çdo vështirësi. Natyrshëm, unë nuk kam lënë trevë të shqiptarisë pa e shkelur me këmbët e mia, për arsyen e thjeshtë se duke takuar pasardhësit e Kongresit Kombëtar të Lushës, do të gjeja fotografi, do të gjeja dokumente të mbajtura në sepetë dhe në sënduk, dhe do t'i nxirja nga sepetët edhe sëndukët, sepse ato mbajnë për vetëm për rrethin farefisnor, rrethin e ngushtë, kurse unë do t'i pasqyroja në libër dhe kështu e kam bërë bisedën me ata njerëz fisnik, që shtrihen, siç u thash, në një hapësirë gjeografike horizontale apo vertikale, që nga Kosova deri tek Çamëria. Dhe fryti i punës është i tillë sa fotografitë e tyre janë pasqyruar në libër. Të dhënat dhe bashkëpunimi ka qenë shumë i ngushtë me të gjitha shtëpitë muze, me të gjitha shtëpitë arkivore që kanë qytetet, si Muzeu Historik i Shkodrës, Muzeu Historik i Gjakovës, Muzeu Historik i Mitrovicës, i Prishtines, Muzeu i Sarandës, i Gjirokastrës, i Leskovikut, i Vlorës, i Fierit. Thjeshtë dhe saktë e gjitha hapësira shqiptare është shkelur nga këmba ime, jo vetëm në origjinën e kongresisë e të delegatëve, por edhe ku ata kanë punuar, ku kanë kontribuar me jetën e tyre, e cila ka qenë një jetë me një performancë të shkëlqyer. 53 delegatët e Kongresit Kombëtar të Lushës, ose 53 dishepujt e Kongresit Kombëtar të Lushës, kanë një performancë ose kanë një shkollim të tillë sa është e habitshme në shkollat më të mira të Evropës, në shkollat më të mira të botës. Do të thënë ishte një elitë, pavarësisht se vendi ishte në një periudhë tepër të vështirë. Të qëndrojmë tek situata dhe vështrimi historik, sipas fjalës suaj, me shumë të drejtë.
duke parë harkun 1908-1920, ka ndodhur shumë gjare të rëndësishme në kombi shqiptarë, Kongresi i Manastirit në 1908, unifikimi i gjuhës Shqipe, dhe përpos qëlirimit kombëtarë që ishte çështje dite, kemi 1912 në manifestin e Vlorës, kemi 1918 në Kongresin e Durrësit për pjesën e mirë se nuk do të parë çdo gjë bardhëzi, mua më ka intriguar Kongresi Kombëtar i Durrësit për pjesën e mirë dhe nuk do të parë bardhëzi se pikërisht në këtë kongres morën pjesë edhe në Kongresin e Lushës 10-12 persona, po kështu edhe në manifestin e Vlorës. Mandej në vitin 1919 çështja shqiptare ishte hedhur në tavolinën e gjelbër dhe gjithsekush mundonte çdo shtet që t'i merrte një copë. Po kështu Slava Malazezët në pjesën veriore të Shqipërisë, austriakët, francezët në Korçë, pjesa e Greqisë, protektorati italian i gjithë pellgut që nga Vlora deri në Gjirokastër, kur çështja shqiptare ishte hedhur në tavolinë dhe përcaktoheshin kufin të londinez vitin 1913, u deshin kjo mençuri, ky guxim dhe kjo bujari e madhe e qytetit të Lushës. Normalisht ndoshta nuk tingëllon mirë, pa duhet të pohojmë tani, është një qytet madhështor, një qytet historik, edhe një ndimes të jashtëzakonshme, për kushtet që kërkonte një zgjidhje kapitale, të rëndësishme. Morëm pjesë në konferencën e paqes në Paris në vitin 1919, personalitetet të tila si Suleman Delvina, im zotë Luigi Bunqi, dhe fjalimet e tyre, ka nërë në historinë shqiptare, jo vetëm si në antologjinë letrare, por shumë frumëzuse, shumë patetike. Ishin njerëzit më të mençur, më ditur shqiptarë, që morën pjesë jo vetëm nga Shqipëria, por dhe nga diaspora, edhe nga vatra Shteteve të Bashkuara të Amerikës. U arrit deri aty sa u ndryte presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Woodrow Wilson, i cili ka një merit të jashtëzakonshme për ndihmën e madhe bujare që i ka dhënë Shqipërisë. Sepse ishte pikërisht ai që dërgoi konsulin Amerikan në Torino të vizitonte dhe të bënte një pelegrinazh në gjithë Shqipërinë. Kudo që i shkeli këmbë dhe kudo që shkoi i shoqëruan në Atëfik Mborja, u prit në Ali Aslani në Vlorë dhe u shoqëruan në gjithë Shqipërinë, në burrat më të mençur të qyteteve kryesore, dhe shqiptarët nuk i kërkuan gjë tjetër këtij konsulli amerikan. I kërkuan pjesën e sinisë, pjesën e qiellit ku të gëzonin lirinë e tyre si çdo shtet tjetër. Dhe nuk e pranuan atë situatë ku Shqipërisë ju vërsulën për ta coptuar, për ta glabruar, për me dignitet, me fjalime patetike, me fjalime të jashtëzakonshme, që janë për të shënuar dhe janë për të evidentuar, pa tjetër, ju deshë që pikrisht kjo ndëryrje dhe kjo kongres, i cili u bën nga Shqiptarët, odhi piketat, artoi themelet e shtetit shqiptar, u morën vendime të rëndësishme, kishte një përfaqësim të jashtëzakonshëm, një mirësi dhe një punë nga gjithë, nuk kam folur shumë për prapavjen, por aty në atë kongres gëlonte e gjithë Lushnja, sidomos rinia, këngët patriotike, jo vetëm qytetare, por këngët patriotike që shtriheshin në gjithë kombin, sepse do kemi parasysh dakord ishin 53 delegatë, po 2000 banor kishte Lusha, edhe një raq bëmë me pjesëmarrës. Në përmjet fotove, zotria të regoj duke qenë populli jashtë i gjithë Shqipërisë që ndiqte punimet e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Ishte kthyer në epiqendrën historike në atë moment vendit, po, para Shqipërisë. Në epiqendrën historike, si një nevojë, si një domosdoshmëri, si një kurajo qytetare, por jo vetëm kombëtare, mbar kombëtare, sepse nuk ishte rastësi që u mbajt ky kongres kombëtar në qytetin e Lushnjës. Janë disa faktorë, janë disa çështje kryesore që lidhin kongresin, pasjellësisht kongresin e Lushnjës me qytetin historik të Lushnjës. Cili është ajo që u zgjodh Lushnja? Tani problemi kryesor që u përzgjodh, sepse është bërë një përzgjedhje paraprakisht shumë e drejtë. Përmbajtjen e kongresit kombëtar të Lushnjës, burrat e mençur, Abdylypi këtu në Durrës, Recepiella këtu në Durrës, Mati Logorica nga Shkoda, Spiro Papa nga Fieri, Emin Vokopola nga Lushnja, e Shref Frashi, e të tjerë, edhe në Durrës janë grumbulluar, kanë bërë mbledhje të veçanta, janë bërë mbledhje në Kruj, janë bërë mbledhje në Shkodër, për pos vështërsisë madhe që kishtë plakosur kombi shqiptar, janë bërë në Vlorë, janë bërë në Fierë, në Beratë, sidomos në Beratë, krye qendra, se do të kemi parasysh që Durrësi dhe Berati ka qenë krye qytetet shqiptare të pa diskutushme, dhe qytetet
kryesore të zhvillimeve të atyre kohëve. Jam bërë mbledhje dhe mund të bëj kongresin në Elbasan, mund të bëj kongresin Kruj, mund të bëj kongresin në Berat, por zgjodh Lushnja sepse janë këto faktorë. Së pari njërë ishte kërthiza, ishte qëndra e shqiptarisë. Do të kemi parasysh veprën e Esami Frashë, Shqipëria që ka qenë qështë që do të bëhet. Belçi është zgjedhur si krye qendër, si kërthiza, po në Via Erore Belçi dhe Lushnja janë e para. E dyta, alka e zinxhirit të pushtuesit. Në këtë rast Lushnja është vend i banuar, sa Belçi është zonë pak a shumë. Po, e qartë. Alka e zinxhirit të pushtuesit tuaj, pushtuesit italian nuk kishte fort siç ishte në Durrës, siç ishte në Fier, siç ishte në Vlorë, apo siç ishte në Elbasan, në Kruj. Ishte më dobët. E treta, shpirti patriotik, paqëdashës, i pavarësisë, liridashës, si të duash, është për çdo qytet, si për Lushnjën, për gjithë Shqipërinë, për Durrësin dhe gjithë Shqipërinë. Për gjithë tremën shqiptare, nuk bëhet fjalë. Po këto janë ajo që është pikante, mendoj që është kryesore, është pikrisht. Në këtë qytet punonin mbiemrat më pikant, plus Paris, qyteti që kishte që bëri thirrjen e Kongresit Kombëtar, Emi Vokopola, kryetari bashkisë Besim Nuri, prefekti që çuditërisht do ndalem edhe më gjatë me të Veli Vasjari, Ferit Vokopola, Shej Ibrahim Karbonara, Lazar Bozo, Jakov Bozo, Jusnije Niceri, Kadrije Niceri, Andrea Papaj, Eshre Frashi, Mehmet Konica punonte në Lushnjë, Mehmet Konica është përfaqësuesi i Shqipërisë në Britani, është e njohur ajo thënie proverbiale që tingëllon lirshëm në gjithë diplomacinë botërore sot. Kur i vete Mehmet Konica ministrit jashtëm anglisë në zyrë, ai ishte kthyer me fytyrë nga deti dhe nuk dënjoi të kthej kur u fut Mehmet Konica. Atëherë Mehmet Konica i tha, zoti i tha, ne në Shqipëri kemi një fjalë të urtët që kur vjen një kokë lëviz një pjesë të trupit, dhe unë erdhë të njoftoj, thashë se zbuluan një minerari në Shqipëri, në Selenicë të Vlorës. Ajo katapulta, ajo rotullimi 360 gradë. Pikrisht ky Mehmet Konica punonte në Lushnjë, Eshref Frashi punonte në Lushnjë, Papajan punonte në Lushnjë, Frashi punonte në Lushnjë, Eshref Frashi. Me mbiemër Delvina, iq me Delvina punonte në Lushnjë. E shumë mbiemër të tjerë të kombëtarisë, ishte kjo peshë e rëndë e burrave të mençur që nga Durrësi që punonin, që nga Durrësi, në Durrësi nga Kafaja në Shijaku, por nga gjithë Shqipëria kishte punojës në administratë të vogël që ishte, ajo qytet që ishte. Për posa dhe lidhje së kryeshme së Lushnjave. Për shkak të Ferit Vokopola nip në te Amzrajt, te Belie të Vlorës, te ata që bën manifestën e Vlorës. Po kështu deri tek Baramçuri. Ishin lidhjet e kryeshme. Kjo mendoj se ka qenë një nga arsyet e forta dhe e morën përsi për zhvillimin e Kongresit Kombëtar. E mori këtë qytet, e mori me pasionin, me dëshirën, me gatishmërinë. Asnjë fjalë nuk ka shkruar për kontributin e të femrës shqiptare që edhe juve më intriguat në bisedën që bëm tek klubi i artit Sigal, ku drejtoresha Mimoza dhe sidomos Mirsi Mathi Mirdizari që është një nga organizatorët e atij takimi, juve më intriguat me pyetjen për një pjesëmarrëse e cila ishte më bujare. Është shtëpia e Fugëve. Është shtëpia e Fugëve. E Kasë Fugës është në dokumentacion. Shtëpia Kasë Fugës ku Shaqir bej fuga. Anko Gjemila është një personazh brillant, përfaqësojnë vajzën, zonjushën, zonjën, femrën shqiptare. Për arsyen e thjeshtë sepse jo vetëm që i tha një po të madh e zhvillimit të kongresit në shtëpinë e saj, në shtëpi të bukur, me model Beratas, një shtëpi dykaçëm si flatat e Shqiponjës, ajo shtëpi me një papafingo me 6 dritare, ajo shtëpi bujare me 12 dhoma dhe me 4 konak, Anko Gjemile dhe për pozicionin strategjik kështu kjo shtëpi, ju përmend edhe pse se kishte punë, se kishte 3 vjet që kishte vdekur, ju përgjigj thirrjes se po të zhvillohet Kongresi Kombëtar i Lushnjës në shtëpinë time. Dhe gjatë zhvillimit të punimeve të Kongresit Kombëtar të Lushnjës, disa prej delegatëve, kongresistëve, i kërkojnë që gjyllet e topave të italianit janë Ardenisi. Dhe nga momentin moment ato gjylle mund të bien në shtëpi, edhe të vret ty dhe katër fëmijët e vegjël.
përgjigja e saj është e tillë, sa me frymëzim, sa patetike aq edhe ëmbël. Këtu në shpinë time është mbledhur kombëtaria dhe nëse bie një gjyle dhe vret kombëtarin, Allah ja ka bërë fëmijët e mi dhe veten time kombëtarisë. Kjo ishte ajo. Kjo është ndër treja që ke sjellë në libër. Kam vendosur anko xhamisë si një personazh, sepse ishin pikërisht ato gra që qëndisin ato flamuj. Ishin pikërisht ato gra që interesoheshin për ushqimin, për gatimin. Midis anko xhamisë ka një fenomen tillë që kur u servire delegatëve ushqimi i gatuar prej pjesës që përbënte ajo si krye kuzhiniere, pa e provuar ajo nuk shkonte në gojën e delegatëve të kongresistëve ushqimi. Për post provimit edhe të pjesës shoqëruese të kongresistëve. Yes. Por pa e provuar ajo, nuk u servire ushqimi delegatëve apo kongresistëve. Tradita e përgjithshme shqiptare që në shtëpi vetë mbrohet miku. Mbrohet miku. Është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë. Natyrisht kjo pjesë e prapavijës në libër, por në biseda të tjera kështu siç është kjo bisedë këndshme bashkë, duhet përmendur që i gjithë qyteti, siç u thash, gëlonte si një koshere bletësh. Doli dhe kënga imnit të Lushnjës, kënga imnit kombëtar të bërë nga Ferit Vokopola. Është me të vërtet për të shënuar, janë ato vargjet patetike, sepse duhet kemi parasysh që janë pikërisht vitet që lindin kënga marshi dhe imnet në Shqipëri. Të ardhura, të jemi objektiv, ai që e pon nuk thot vërtetën, edhe me ndikime një tip marsejeze, ungareze, marsejeze. Shumica ishte dhe një historian i shquar i komit shqiptar më ka thënë që e bëre Lushnjën marsejez. Marsej, unë nuk e bëra jetën marsejez të Lushnjën marsej, po e bëri kombëtaria Marsej Lushnjën, sepse unë kam paraqitur në librin tim vetëm fakte historike, dokumenta sakta dhe pedagogjinë e mirë. Ashtu siç bizatuam dhe së bashku në këtë mirësi për këtë ngjarje kaq të madhe për Kongresin Kombëtar të Lushnjës. U fol në takimin që u bë se këtu ke sjell shumë të dhëna historike të depolitizuara. Mund të ndash për teleshikuesin si ka vepruar politizimi në historiku në Kongresit të Lushnjës dhe çfarë re ke sjell? Përveç asaj historie zyrtare që është nëse rritur drejt tani. Në vitet 1920 kjo pjesa e pluripartizmit ekzistonte në Shqipëri. Të jemi të saktë këtu. Por në Kongresin Kombëtar të Lushnjës, përveç performancës së shtrirjes tyre, përveç përfaqësimit të çdo treve, të çdo besimi fetar, nuk u pa në mënyrë absolute asmërie dhe as grindja midis zonave, midis krajinave. Aty ishte vetëm një shqiptari. Problemi i diskutimit që bëm aty te klubi i art Sigal me gjithë elitën e qytetit të Durrësit që unë jam mirë njohës përjetësisht, ishte profesor, po si ka mundësi që këto figura që keni gjetur juve i keni pasqyruar me kaq objektivitet, me kaq dinjitet. Natyrshëm performanca e tyre, ju thash, ishte e tillë që ata kishin studiuar. Shiko, ndalemi tek Aqif Pasha Elbasanit. Ismail Qemali i thot kështu Aqif Pasha Elbasanit: unë nuk e di se çfarë do shkruaj historia e kombit shqiptar për mua si Ismail Qemali. Ama për ju e di shumë mirë se çfarë do shkruaj historia shqiptare. Çfarë i thot Ismail Bey, i thot Aqif Pasha Elbasanit: emri juaj do të gdhëndet me gërma të hartë në historinë e kombit shqiptar. Por çfarë të mund të thuash për Mehmet Konicën? Një ministër i jashtëm, një personalitet me të gjitha, një përfaqësues i diplomacisë i një rangu të lartë, klas. Ç'u mund të thuash për Xhepjellën në Durrës, për Abdim Toptanin që ishin delegat kongresist të Durrësit në Lushnjë me shkollim maksimal. Është zili sot, që një politikan, një deputet, një kongresist, të ketë shkollimin, të ketë performancën, krimtarin dhe veprën e atyre që ishin në vitet 1920. Se cilit i dhash atë që i takon, si pas mundësis dhe jashtë mundësive,
duke angazhuar gjithë pjesën dashamirëse në balinën e librit i dashur. Janë gjithë profesorat që më ka dhënë mua mësim. Dhe i libri ka kaluar në duar dhe në filtrat e tyre. Të gjithë e pan, gjykuan, më dhanë dhe gjithka kam bërë si pas fjalve të tyre. Një pjesë mire e dashamirës vetëmi për përpunimin e librit janë dhe shokët e fakultetit. Aty ishte zonja Dervishi, tha, jam krenaret që nga Universiteti Shkodrës a një zedelia vjen durës dhe bën paraqitjen e librit Kongresi Kombëtar të Lushnjës. Pra ish janë përfaqësia e studentëve, i studentëve, e gimnazistëve. Ishte përfaqësia e shokëve të mi, nxënësve të fillores, u kam qenë bashkë me ta. Kjo më ka bërë që të ndal tek fjala juaj, të paraqes gjithkënd sipas meritave që ka. Sepse ata ju thash hyn në histori për veprën që bën, për patriotizmin, për shpëtimin e Shqipërisë, për themelet e shtetit shqiptar, për njohjen e Shqipërisë në arenën ndërkombëtare, për largimin e pushtuesit tuaj. 6 muaj më vonë luftuan në Vlorë me armë dorë, ku lindi dhe kënga. Europa shkruan i thonë që kështu që po dëgjojmë bën e dy fek në Vlorë. Shqiptarët po luftojnë me një mbretë 20 milion, po mëse luftojnë vallë me spata me nxënë, fishekën në xhepin mbajnë. Sipas kanë pjellë për këto nëna, pas kanë pjellë për drerë. Pikrisht 1920 ka thënë. Atëherë, pse mendoni ju janë anashkaluar një pjesë këtyre figurave nga historia zyrtare shqiptare? Në historinë e Shqipërisë botimi i vitit 56, në botime të mëvonshme, janë shumë veta që nuk ndodhin. Tani jemi të saktë. Është shkruar për Kongresin Kombëtar të Lushnjës. Është shkruar shumë. Shumë. Edhe unë kam bërë atë që ju thash. Pra, historinë e sakt, dokumentat e sakta dhe pedagoginë e mirë. Natyrshëm, kjo është pyetje e thjeshtë dhe e kuptueshme. U anashkaluan për shumë arsye, shumë figura të shquara. Edhe pse të jemi objektivë që forma e organizimit të kongreseve ka qenë të rjetën, edhe atëre, ka qenë e bukur forma e organizimit. Po çuditërisht përmbajtja dhe sot vazhdon të jetë ashtu. Por sot janë të gjitha mundësitë, janë hapur gjitha dyert, portat e dritaret. Për të qëmtuar, por është e pa imagjinueshme dhe pa shpjegueshme e qëndrimit indiferent të dyerve të mbyllura. Dyerve të mbyllura të kësaj natyre, megjithëse personalisht, edhe pse koha e kaluar nuk i ka trajtuar mirë, edhe pse shumë probleme nuk ka qenë të trajtuara të tilla, por në takimet që kam bërë dhe ju thash dhe po diskutoj, në shënimet, në shkrimet, në gazetët, në arkiv, në gazetët e kohës, në fletore zyrtare të Ministrisë Punës së Brendshme nga vitin 1919 deri vitin 1930, është një honor e madhe, sepse të gjithë 53 delegatë të Kongresit Kombëtar të Lushnjës ka qenë pjesë të qeverive nga viti 1920 deri në vitin 1924. Edhe kjo është edhe shkaku. Kjo është një nga arsyet. Natyrshëm edhe parja shtresës pasur, po i pasuri, shtresa e pasur, pasurimi i Shqipërisë do të bënte këtë kongres. Bujaria e njerëzve të qytetit të Lushnjës, e të gjitha shtresave. Por qyteti Lushnjës, jo vetëm qyteti, po deri në Durrës dhe Durrësi bashkë, u mblodh gjithë krajina e Lushnjës, pjesa e Mirëqes, pjesa e Darsis, pjesa e Karatoprakut në Divjak dhe gjithë pjesa e detit. Kush e kush të ndihmonte atë kongres? Kush e kush të ndihmonte atë kongres? Kjo është arsye që mendoj, se cilit i dhash edhe ndoshta në teknologji që kishte në Imerak, për nuk e kam atë Anko Xhemilen, atë zonjën e madhe të tërës së shtëpie, kam vizituar me një pojtë e saj, me të gjithë, dhe fatkesisht vetëm një farë identikiti më parafroj me gruan, me vajzën, me zonjën e myzeqare që ja kam për saj, dobët e gjatë, me hundë shkap, me mbatë dhe fustane gjithmonë me lule me pika-pika, kështu, të asaj kohë. Kjo është arsye. Kongresi u zhvillua në Lushnjë.
Besoj se është e dëshira e teleshikuesve, mas i po flitet për një libër studimor për kongresin. Si pas jush të shqit, cilat jenë ata pika të rëndësishme, ata projekte të rëndësishme që mori vendim kongresi Lushnjës për Shqipërinë? Programi dhe vendimet e Kongresit Kombëtar të Lushnjës ishin pikri i këto, duke parë, së parin, duke parë qeverinë e Durrësit, rrëzimi i qeverisë së Durrësit, një, së pari. Së dyti, caktimi i trojeve, i hapsirës shqiptare. Së treti, vendosja marrëdhënieve reciproke me të gjitha shtetet fqinje. Së katërti, ndërtimi i shtetit, forma i shtetit, u krijua regjenca. Regjenca luante rolin e çerek mbreti, katër pjesëtar të katër besimeve fetare, ku nuk është mit bashk ekzistenca dhe bashkëtesa fetare në Shqipëri. Siç pojnë shpeshherë shumë studiues, shumë analistë, shumë politikanë. Nuk është mit. Çdo qeveri që ka pasur një kryeministër në Shqipëri, një president shqiptar, bashkë ekzistenca e feve ka qenë primare dhe ka qenë shembull për gjithë botën. Po të shikosh në rrjetet, në internet, në Facebook, në studime, në shkrime, kemi një shtrirje të tillë sa edhe me qeverinë e Nolit, edhe të Zogut, edhe më përpara, edhe në qeverinë e Ismail Qemalit, jepen përfaqësimi. Por përfaqësimi i besimit musliman, bektashian dhe sunit, apo katolik dhe ortodoks. Kjo performancë e tillë bëri që edhe shtrirja e kongresistëve të ishte në gjithë Shqipërinë. Dhe një nga pikat kryesore është mbrojtja territoriale e Shqipërisë. U caktuan ministrat për katës, secili në pozicionin e vet. Ministri i Jashtëm Mehmet Konica, ministri i Brendshëm Ahmet Zogu, ministri i Luftës Riza Kolonja, kryeministri Sulejman Delvina, një figurë emblematike me një performancë brillante, një punojës i sultanatit mbretëror në Stamboll, me një biografi, me një atashe i ministrisë punëve të brendshme në Stamboll. Mial Turti, një doktor okulist, Spiro Papa, një mjek, ministri që bën pjesë në delegatëve, kurse pjesa e ministrit Sotir Peci vinte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kishte mbaruar shkollën e lartë, edhe vjen ministri i Jashtëmit në e cakton qeveria e Lushnjës. Ndërkohë u përcaktuan 37 senatorë në distyrë dhe këta dorsakët janë pjesë e senatorëve, 37 senatorët. Tjetër, kjo punë, betimi i delegatëve që është emblematik, betimi i këshillit në altë, regjensës, betimi regjensës, betimi i delegatëve. Dhe sa të krijojë froni, si pas thënive të shtata, këto vendime ishin shumë të rëndësishme. U krijua një kushtetut, më vete. Në mësit që është kushtetut asot. Një paratip kushtetutë. Një tip të mamë kushtetute e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Ky program, këto vendime, përfaqësuan, u dhanë me letra, me thirrje, me telegrame, në gazeta, deri aty sa mbrojtja e kufive shqiptar është edhe me jetë. Vatra tona nuk lëshohen, tash u bë deviz dhe ajo që është për të çuditur, u shpërnda lajmi i mbajtjes kongresit, i programeve të kongresit, i vendimeve të kongresit, u shpërnda në gjithë Shqipërinë. Kisha dëshirën e madhe të flisja dhe për pjesën e komisionerëve, nën komisionerëve, e ndarja e biseda është e lirë, po është, nëse keni diçka të re. Pjesa e Lushnjës e ke zbuluar dhe ke pasqyruar, mund ta pasqyroni. Shumë e vërtetë, nuk ishte thjesht me një të rënd lapsit ose hajde se u mbloth një kongres. Ishte edhe një koordinimi i mendimit shumë përparuar. Jo vetëm shqiptar të kombëtarisë shqiptare, por edhe pjesa që jetonte jashtë Shqipërisë. Edhe pse nuk ishte përfaqësues, por ishte një studiuar mirë nga Shqiptaria dhe nga pjesa e diasporës për mbajtjen e kongresit aty. Doli u hap thirrja, këtë thirrje e nxori Gazeta Populli në Shkodër, nga martiri i Kongresit Kombëtar, nga profesori i shquar Salim Ivica. Në 19 dhjetor të vitit 1919 u prap thirrja dhe shpërndarja 34
komisionerëve kryesorë, si që thashe, Emin Vokopola, Ferit Vokopola, Besim Nuri, Veli Vasjari, Shej Ibrahim Karbunara, Lazar Bozo, Jakov Bozo, Yshni Jeniqeri, Kadri Jeniqeri, Andrea Papaj, Reshit Shazivari, Kemal Mullaj, Zia Mullaj, brilanti që mbrojti Kongresin Kombëtar, Ushtaraku i lartë, Majori Melek Frashi, takova nipin e ti 95 vjeç, për 95 vjetorin e Kongresit Kombëtar në Lushin, Oran Frashi. Ishim punonte në atë kohë në Lushin, Mehmet Konica, Eshref Frashi, po këta janë pjesa, pasaj edhe grupi në komisionet të veshjes, të mbathjes, të ushqimit, të strehimit, pra gjithçka ishte, më duhet të pohoj e organizuar jashtë zakonisht mirë. Do më thani që një rikonceptim i shtetit 8 vjetë pas shpallis pavarësisë. Pas mbarimit luftës së parë botërore. Botërore në vitin 1918. Për të bërë këtë kongres, cila ka qenë vështirësitë kryesore, se pavarësisht nuk ka qenë fushë me lule. Çka kanë përballuar këto pjesëmarrës? Këta pjesëmarrës patjetër, këta pjesëmarrës kanë përballuar vështirësi të mëdha të kom, sepse nuk dua t'i kthehem pjesërisht, po hodh në tavolinë e gjelbër Shqipëria që të coptojnë nga këta. Flas më konkretisht, politika ndërkombëtare, kjo geopolitika e asaj periudhës, ku dosh ndajshë vështirësia e madhe për delegatët e Shkodrës. Delegatët e Shkodrës, Marsisë së Gjakovës, nuk mund pjesë u penguan. Shqipëria kishte një shtrëngim të fortë pushtuesit. Ishte një iniciativë e jashtëzakonshme këtyre burrave e kombëtarisë shqiptare. Doli thirrje nga prefektura kryesore e asaj kohe. Kryeqytet Durrësi, prefektura e Berati që ishte një nga prefekturat më potente. Doli thirrje për mbajtjen e kongresit të Lushës dhe lajmërimi u bë në mënyrë të tillë shumë të rrëfeshme që në 19 ka dalë në gazetë, përfaqësia në 19 dhjetor, përfaqësia e komisionerëve dhe nën komisionerëve të Lushës për organizimin dhe për thirrjen që çdo prefekturë të përfaqësoj me dy përfaqësues, të kishte dy vetat të zgjedhur, por kur them të zgjedhur për performancën e tyre që ajo është e përkryer, dhe brenda një kohe shumë të shkurtër. Data 21 për arsye të mos mbritjes së tërë. Është fletur rezultate e Ministrisë Punëve të Mbrojtshme 1920, që pohon gjithçka, ashtu siç u tha dhe në takimin që bëm, që çdo mbledhje u ndërprej mbledhje për shkak të mos pjesëmarrjes. Por, është e rëndësishme, me gjitha atributet e përshëndetë e hap sekretari që u caktua një vendali Ferit Vokopola dhe Lushës kërkoj që të jepi një senator dhe një delegat tjetër në mënyrë absolute, ngritë Shej Ibrahim Karbunara, që bekoj në përbesimin mësliman, nuk do të harojmë që ikonom dhima e ka bekuar përbesimin e krishter. Pra të dy besimet e kanë bekuar Kongresin Kombëtar të Lushës. Nuk ka pasur kundërshti Kongresi Kombëtar i Lushës. Ishte në përfaqësim, se në rrimë flasim kështu, po kishte përfaqësi, po isha Ahmet Gashi që përfaqësonte në Kongres Kombëtar të Lushës, përfaqësonte delegatët e Elbasanit. Po ishte pjesa më e zgjedhur. Ishte pjesa më e zgjedhur. Vështirësitë ishin të mëdha. Si në qarkullim, si në lëvizje, përse do shkosh, si do mbahet. Kush e bën këtë kongres? Çfarë do rri? Po kemi dëshmorin në Durrës, Abdulypi. Brenda një afati prej 10 ditësh, nga data 5 janar deri në 15 janar, dy vrasje shumë të rënda që janë etiketuar me të drejtë në mënyrë shumë shkencore. Vrasja e Abdulypit, që ishte prefekt këtu, dhëndri toptanëve, prefekt në qytetin e Durrësit, edhe vrasja e Salini Vicës, kryeredaktori ose drejtori i gazetës Populli në Shkodër. Por në atë kohë në Shkodër ishin figura të tilla, Mati Logareci, Dremjeta, Gjergj Fishta, Gaspar Mikeli, Gaspar Beltoja, Ismail Enamali. Edhe drejtonte këtë gazetë Salini Vica, biri i Vicës nga jugu. Por nuk ishte rastësi, ishte një zotësi e këtyre personaliteteve që në 19 dhjetor gazeta Populli në Shkodër publikonte komisionin dhe thirrjen e Kongresit Kombëtar të Lushës. Komisioni me lushnjar dhe jo lushnjar që banonin dhe punonin në Lushë. Po që ishë në Shkodër këtë periudhë? Jo, Salini Visa ishte drejtori i gazetës Populli në Shkodër.
dhe kjo qarkore, kjo thirrja, letër si të duash, si të dëshironi. U shpërnda me mjetet e... U shpërnda me njerë dhe ajo e botoj e para. Në 19 djetor, ajo nxori thirrjen e Kongres. Dhe të ka funksionur telegrafa, më normalisht. Pa tjetër, pa tjetër. Me një patos, me një frumëzim të paparë. Po, aplikimi i vendimeve të pas Kongresit, si hecën këto problemet shtetërore të vendosjes rendit të qetësisë? Problemet i 20 deri në 1924 u ndruan 8 qeveri. Do të filloi në traditën e vet. Në traditën e vet, megjithatë, qeveria e Lushnjës la emër për kombi shqiptar, ndoshta to janë tema dhe biseda të tjera, por erherë dhe ndokush, sepse burimi që kam shfrytzuar erherë ndokush edhe ka shpotitur ndonjë prej këtyre delegatëve, po për mua është e rëndësishme pjesëmarrja në vitin 1920 dhe performanca e tyre. Shkollimi i tyre është i tillë që ne jemi mësuar të themi patriotizmi i flakët. Jo, shkollimi i tyre. Disa pjesa tjetër që më thatë ju për miqtë që ndihmuan Shqipërinë, ne ua kemi borx nderimin. Kush ishin miqtë të tjerë përveç amerikanëve që ju i përmendët? Nuk duhet t'i ndajmë. Mbështetja, pavarësisht mbështetja ishte në front. Po. Nuk duhet t'i ndajmë. Kanë anglez. Shumë e drejtë, miqve që ndihmuan Shqipërinë, o kemi borë shënderimi, janë me të vërtet Amerikanët, Anglezët, pse jo dhe Italianët. Kush mori pjesë në Kongres, patën përfaqësues? Ose vëzhguesa? Një vëzhgues brilant, një njeri që mendoj personalisht dhe i dokumentuar dhe një është Morton Frederick Eden, konsulli Anglez, ose i shërbimit special në Lushnjë. Morton Frederick Eden jo vetëm e ka ndihmuar Kongresin Kombëtar të Lushnjës me burrat e mençur të atij qytetit, me parinë, sidomos me Sheh Ibrahim Karbunarën, me një mërues të përbashkët, me Sheh Frashin, me Veli Vasjarin, me Besim Nurin, me Emin Vokopolën, me Ferit Vokopolën, me Jakov Bozën, Lazor Bozën, Yshni Jeniçerin dhe Kadri Jeniçerin, Andrea Papajn, Ahmet Resulin apo 10 të tjerë, të gjithë sepse nuk dua të haroj kërkën, po e gjithë pjesa e komisionerve u ndihmua shumë nga Morton Frederick Eden. Aqsa, ka hyrë dhe në analet e albanologjisë shqiptare, si një njohës i mirë i shtetit shqiptar, i preardhjes shqiptare dhe i shqiptarisë. Aqsa shpesher, ai është cilësuar që ka dalë kundra mbretnisë, kundra vendimeve të mbretnisë. Kurse një tjetër uga... Të mbretërisë angleze. Mbretërisë angleze, zbet fjalë. Dhe fotot e vjeta, disa nga fotografit, janë të bëra... Edhe pse në atë kohë, ishin dy fotograf në Lushnjë, ishte Kabun Nepravishta dhe Agjopulli. Një nga Gjirokastra me regjini pare, i dyti nga Korça. Por, mendohet dhe të dhenat janë, që këto fotografi, sidomos ato grupimet, grumbullimet, dhe të shpis i ka bërë në atë kohë Morton Frederick Eden, i cili për mendimin tim u bë me të drejtën e madhe të kombëtarisë shqiptare në Lushnjë, nga pushteti vendor i Lushnjës, u bë qytetar nderi i Lushnjës, me rritën e plot, me ndihmën e madhe që ka dhënë Morton Frederick Eden. Williams, si shtabës Çifti Kennedy, Çifti Erikson, ajsa i mbledhur në 2000 shqiptar në Boston, ngrihet edhe merr fjalën dhe diskuton dhe thotë që unë e dua rasën shqiptare si dua rasën amerikane. Unë e dua Amerikën si dua Shqipërinë dhe jam i gatshëm të flijohem për atë komb. Po kështu William si të ishte general angles. E ke vënë Shqipërinë edhe ky në kundërshtim me rrugën e drejtë britanike, mbretërore të Britanisë siç mendonin anglezët, e ke vënë Shqipërinë në qendër të universit, sikur është qendra e botës. Kush e bëri këtë vërejtje? Ja bënë në profesia e diplomatike e anglisë. E njëjta gjë dhe me amerikanët. Cili ishte përgjigjja e tij? Çifti Kennedy. Përgjigjja e tij ka qenë kjo që shqiptarët meritojnë më shumë se ç'kan dhe duhet u jepet më shumë se ç'kërkojnë.
dhe vlerësimi i racës shqiptare është, është maksimalisht. Jo për të thënë të një, shdo kom mburet vetë, por njëna kanë mburur, prandaj s'kam bërë, unë s'kam shkutu unë për Lushin... Nese mos i shirezu Gjosh Bajronin e, po e zinë Bajronit në... Pa tjetër, pa tjetër, këta ishin gjithë të shkolluar. Këtu është një, një general që parë dhe këtu, Jozef Fekeq, po ishte albanolog një njëftë gjutë, Jozef Fekeq është, është pjesë e Durrësit, në Tiranë vonë vajti me punë. Pa tjetër që këtu, janë njërës të ditur. E ditur hama. Janë njërës të ditur. A i sa morë tonë Fredrikide në është plagosë, ma. I thot prenga, më thot, mos morë, se kemi një tuaj, më vrisni mua. Është plagosë dhe nuk ka, dhe ka, ka, ka lëvizun, ku do dhe ka përvajsua shqiptartë. Ka përdi një libër për shqiptartë, i përkëthyrë me mjeshtëri nga Skënder Luarasi, Skënder Luarasi madhë, Skënder Petronini Luarasi, profesor i shquar. Cila ka kjo është qështja, së një preva fjallën, një prefshën Liga të Eminesës, kjo zbet fjallë, kjo është qështja mbi tortë, miqve që na ndihmuan, ua kemi bosh në rimin. Se arova të thosha përse ti më Piacentinin, edhe pse ishte në Lushi, komandant. Këtë deshe të pysë, këtë deshe të pysë për... Ishte në Lushi, komandant. Ndimboj, është, kanë veprimarit të njashme Kongresit Kombëtar, është historik, është gjusor. Por është merita, merita e kapiten major, si të dëshurosht të ushtarakut të lartë, me leqë frashit. Për mendimin tim, meriton fjalët më të ëmbla, më të bukura, sepse i meritonte. U vendosë një organizim ushtarak aty, me leqë qa posti pati? Ishte komandanti. I përgjithshëm. I komandanti i përgjithshëm aty. Ta shti kalojmë në një plan tjetër. Gjatë librit që ju keni sill në botim, cila ka qenë vështirësia më madhe për të grumulluar këtë informacion të ri që keni mbledhë? Ku e keni ndeshë këtë vështirësi? Vështirësia më madhe... Së është një libër që ke punuar 10 vite. Vështirësia më madhe ka qenë... Nuk ka qenë shumë e lehtë... Tek fotografit. Tek fotografit e së cilit. Ndjehem krenar dhe i lumturuar për atë lidhje të madhe që kisha. Për shembull, në këtë 95 vjetor nuk vrapova unë tek pinjollët e kongresistëve, tek pasardhësit e kongresistëve ose delegatë. Vrapuan ata dhe kush e kush të bënte një fotografi me mua. Kasimati, nipi i Sulejman Delvinës. Se o përrua dhe busi Sulejman Delvinës, kryeministri shqiptar në, i punuar me, nga skulptori Maksim Bushi me një talent të rrallë. Maksim Bushi është pjesa e librit Kongresit Kombëtar të Lushit që kanë bërë. O përrua dhe busi i Shej Ibrahim Karbonarës të dy përballë njëri tjetrit. Por gjithë familja, gjithë fisi i Shelerve doli fotografi me mua. Disa që nuk ishin nga Lushja, që janë të shpëndarë në gjithë Shqipërinë apo në botë. Po fotografi me Koçë Kotën, sekretar bashkë preferit Vokopoli Kongresit Kombëtar të Lushës, me Oran Frashin si ushtarë, nipi me Leqë Frashit, me Nebi Sefën, që e keni pasur Dursak, në Kavaj ka qenë dhe në Durrës Nebi Sefa, profesori matematikës, që është nga dy parlet, edhe nga nëna dhe nga baba, Karosma na nëna dhe Sefa na nga, nga baba. Kush ishte tjetër, ishin këto jeniqeret për e të parë, fotografi me ta, Kotët, si që thash, Nurët, Vasjarët, Vokopolët, Libohovët, të gjithë vraponin, se u erdhi rasti për të takuar mua. Sa jo, fotografi ke mbledhur, të gjithë, përgjësisht, të gjithë. I ke botuar gjitha apo ke përzjedhur? Jo, fotografi që më kanë dhënë, fotografi që më kanë dhënë ata dhe punuar me mjeshtërin nga Studio Minardi, nga skulptori në mjeshtë i matë, skulptori Maksim Bushi, dhe nga Studio Minardi. Punuar me sqim, punuar me vështirësinë e madhe, sepse kisha edhe fotografi që me zi shquëshin, me zi daloëshin, por u punuar me mjeshtërin nga Studio Minardi dhe ndihma tjetër që më është dhenë. Ju keni leviz nga Lushja në venet të ndryshme, po, në zdo qytet, edhe kjo vështirësi është, nuk hynë... Në... Vështirësi dhe vështirësi e madhe. Vështirësi e vështirësi e madhe, por kem parasysh një shprehje të një zonjë nderuara që ishte edhe nga fugët, mbes edhe mbi nga fugët dhe nuse tek Vokopolët, edhe pse vështirësitë kanë qenë të mëdha, unë e njoh mirë atë profesor se po flasin shokët e tij që kanë mbaruar shkollën. E njoh mirë, i ka përzgjen vështirësitë me shumë dinjitet. Kam ka ngrohur, më ka bërë me krah, sidomos Durrësi, sot Durrësi magjik, Durrësi detit, Durrësi bukuroshës së Durrësit, Durrësi siç u thash, 1 metër të gërmosh, Durrësi amfiteatrit,
dorës i madhështisë, i antiketetit, dorës i gjithas të mirave. Në Durrës, më ke kontaktuar para botimit të librit për të mbledhur material? Dhe çfarë ndihmë ke marrë konkretisht? Nëse pat dëshirën e madhe të futbollistit shquar si përfaqësues i bashkisë dhe i prefekturës, në pamundësi për të ardhur kryetari i bashkisë dhe edhe prefekti, siç më komunikua, nga futbollisti shquar, na emblema e Durrësit, jo Durrësit, pa e Dinamos dhe kombëtare shqiptare Shqyri Ballgjini. Unë kam kontaktuar me Ballgjinët. Unë kam kontaktuar... Nësë thusë jeti fosë sportit? Merita e se e luaj dhe jam dhe tifoz. Por kam kontaktuar me Shefqet Karaj, me profesorin e madh, drejtorin e parë të gjimnazit, drejtorin e dytë të gjimnazit, i parë ishte Lazar Prifti, i dytë ishte Shefqet Karaj, i gjimnazit të Lushnjës. Kam kontaktuar në Durrës me Ermir Dizdarin, me zonjën Mimoza që thash. Kam kontaktuar në Shijak me të madhin, Niko Deda, një profesor brillant, bashkë me bashkëshorët e ti, Beatrice, që ka dha një kontribut të jashtëzakonshëm për lulëzimin e Lushnjës, sidomos të këngëtares madhe Vaçezela. Kam kontaktuar me këngëtarin e madhë që kam pasur shokë shkolle nga Kavaja, Agim Hushi. Ndoshtë të ndonjëri mund të më mërzitet, po me muzeun në Kavajës, muzeun e Shijakut, me shkollat e Shijakut të Kavajës, me muzeumin historik, me muzeumin, me bibliotekën e Durrësit, me shumë personalitete, zdi që vartëm, ja dhe me juve, me këtë takim sot në Breslans të paparë që jam, ja u kam borsh Durrësakve këtë pritje madhështore dhe ato fjallë që ndoshta nuk i meritoj sepse thanë shumë, ja thanë shumë. Librin e maruat, doli në botim, ju djeni të shi si e i punojës mas i ka punuar shumë, e vërteta, ju vetë si mendoni, qaj mungon, qatë mendon të shisë zikur të posi që botuar libri, do të kisha bërë më mirë dhe këtë dhe këtë, ose, qa mendon se të mungon, e ka gjithë do kryu ësë kësë mundje, dhe të pyta thjeshtë si... Nëse do të më thoshin se qëfar me mungon, ajo është një njarja kapitale, por përgjia është shohë, kam bërë të pa mundërën që të bëj më të mirën për këtë njarja të rëndësishme, por a kam bërë gjithka? Jo. E i kongres është minjerë. Me aftojnë ata 150 pjesë marës që për se cilin do të flasë në të artëmen. Dhe jo më shumë se brenda muajve dhe një libër tjetë këtu në këtë qytetë. Si në gjithë Shqiprinë, se misioni imi është vete ku janë dhe nga janë delegatët. Jo vetë më Shqipri, për dhe ja Shqipri. Edhe grëmimi arkivëve. Pa tjetër. Në Kosovë, Maqedoni, keni kërkuar? Pa tjetër. Kudo. Unë kam vajtu, kam prezentuar, kam paraqitur librin Mitrovic, në Gjakovë, në Prishtinë. Cilat ka qenë prurit para prezentimit të librit? Që ke siguruar atje? Materiale për... Lëndë parë për librin? Materiale për delegatët, për kongresistët. Materiale të pashtetshme për ta. Në muzet e tyre, në jetën private, në pasarësit, në pinjollët. Qëfar ke ndorë për të ardhmet? Kongreset arsimore. Kongreset arsimore. Që Durrësi ka plot. Të ndëruar të rishikues, ky ishe dhe misioni një radhës, miru pashu një misionet të ardhme. Falemderi që pranohet thesën për studion tonë. Falemderi dhe të.